Ngritja e një terminali interurban tek zona e plepave është një domosdoshmëri e cila për fat të keq deri më tani nuk është arritur. Çdo ditë, qindra udhëtarë nga çdo skaj i vendit janë të detyruar të presin jashtë dhe në kushte të mjerueshme derisa aty të ndalojë furgoni apo autobusi i linjës së tyre. Rreth rrotullimi i plepave është një hyje e rëndësishme e transportit të pasagjerëve që udhtojnë drejt qyteteve lindore dhe atyre jugore të Shqipërisë. Kjo pasi furgonët dhe autobusët që vinë kryesisht nga Tirana ndalojnë këtu për të marrë pasagjerë. Për fat të keq, këta të fundit janë të detyruar të presin në kushte të vështira. Ata ulen ku të munden, nëpër trotuar, mbi pjesë kartoni apo copëza tullash. Të tjerë presin me orë të tëra në këmbë, pasi u vjen dot të ulen në tokë. Ne gjykojmë një gjë skandaloze. Kupton? Vin njerëz të rinë këmbë këtu. Kanë një muaj që rinë këto betonet. Domethënë, po i tikën ato buta zvat. Po pasagjerët ku presin? Edhe pasagjerët këtu presin, jo. Si të shikon vetë. Ku të munden hypin? Në shi, në diell. Në shi, diell, breshë, borë, gjithmonë e njëjta punë. Presin jashtë. Jashtë normal. Edhe shumica e rasteve, domethënë njerëzit nga shiu futen në urët. Kupton? Rinë atje presin me orë tëra. Dhe shteti duhet vënë dorë, sidomos bashkia. Ajo e ka në dorë. Sepse kur vin votat, vin te shtëpia, vin domethënë lutet për të marrë votat, jo në bashki, ama këtu që të marrin votat duhet bëj për popullin. Elbasan. Prit sa kohë po prisin këtu? Një orë. Por nuk ka asnjë vend që tulesh të rrish të presësh. Të gjithë e dinë se këtu është një stacion që funksionon prej vitesh. Por asnjëherë këtu nuk është ngritur qoftë edhe një strukturë me strehe dhe stola për të mbrojtur qytetarët nga shiu i ftohtë apo dielli përvolues i verës. Në sezonin turistik këtu ndalojnë edhe shumë turistë huaj, të cilët duan ta eksplorojnë Shqipërinë me mjetet e transportit publik. Dhe e nisur nga fluksi dhe pritshmëritë për të ardhmen, ndërtimi i një terminali do të ishte një investim i goditur.